është çelur edicioni 22 i çmimit ndërkombëtarun Ufri me temë Stranger than Kindness, Mitrush Kuteli, kuruar nga artisti shqiptar Fani Zguro. Ekspozita është instaluar në ambientet e Galerisë Kombëtare të Arteve dhe do të qëndrojë e hapur për publiku deri më 1 shkurt 2017. Pjesë e kësaj ekspozite janë projekte speciale Kinema dhe Taksi. Kjo e fundit e merr zanafillën nga projekti zanor i Andri Salës në Formula 1 në kraj Taksi. E frymzuar nga hiti Nick Cave dhe Bad Seeds, Stranger than Kindness, ky edicion i kushtohet shkrimtarit shqiptar Mitrush Kutelit, që njihet si një nga themeluesit e prozës shqipe të shekullit të 20, tha drejtori i Galerisë së Arteve Artan Shabani gjatë një konference për median. Në këtë ekspozitë Fani Zguro sjell zhanre nga më të ndryshme, nga vizatimi, nga piktura, video art, nga instalacioni. Ekspozita është alistuar në katin e 3 të Galerisë Kombëtare të Arteve, ambient më së i përshtatshëm dedikuar artit bashkohor. Kuratori i Onufrit Fani Zguro foli për marrëdhëniet konceptuale të projekteve me temën e ekspozitës. Në këtë ekspozitë marrin pjesë 33 artistë nga Shqipëria dhe nga vende të ndryshme të botës, si Amra Abbas, Claudiana Lia, Luca Bolognizi, Erik Bünger, Jakub Ferri, Pablo Helguera, Dejan Kulodjerovic, Bruno Muzzolini, Leonard Qylafi e më gjerë. Pjesëmarrës janë edhe disa nga piktorët shqiptarë me famë botërore, si Andri Sala, Kelidon Xhixha e të tjerë.